transmeton Ebu Malik El Harith ibn Asim El Shari radiallahu anhu i cili thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thën Pastërtia është gjysma e imanit Elhamdulillah e mbush peshoren Subhanallah dhe Elhamdulillah të dyja e mbushin hapsiren dërmjet qilit dhe tokës Namazi është dritë Lëmosha argument, durimi shkëlqim, Kur'ani argument për ty ose kundër teje. Të gjithë njerëzit gdhien si shitës të shpirtrave të tyre, prej tyre ka që e lirojnë apo që e shkatërrojnë. Transmeton muslimi.